naftë mbajtëse. Po, sa shqetësuese është për ju? Shumë, shumë problematike. Unë kam tre fëmi, i kam të gjithë një rranë, të tre tjera në shkollë. Dhe ngellë në ndej, nuk vinë shpi nga ambjendi. Kur vinë shpi ata, rrinë në 24 orë, su nga pire në kilera ki. E sa, kush mund t'iki më përpara? Dhe fëmit zvi me këtu, për largohen, nga puna ambjendit, shumë ambjendi rëndë. Të vizitohen gjithë fshatrat, fshat jonë këtu, me fjallë, dalin gjithë me karbon qakë. Ske asë një të saktë. Një në ankuar për këtë situatë? Gjithë një. Asë njeri nuk e ve ujë në zjarë. Fare. Edhe këtu me fjallë, po vdesi njerëzit me fjallë si pullat qarake. Kur ndihet më shumë? Mëngjes dhe mdarket. Nuk dalë do të mdarket të unë të pi kafe me gruan të mdarket unë. Vjen njera e poshtë të gjiktej, njera solar, këtë helmon. Helmon. Dhe atje, dalë qarë gjatë turët, të helmon. Po zdo mos këtu me fjerë, kjo është kjo pjesa këte e zonës të e me fjerë, kjo vjen njera ku frimë teja. O zodi ma, nuk rridot në balkonë. E shumë ambjend i rëndë, përjetuar. Kjo është një situatë shumë vjeçare. Shumë vjeçare, kjo ka shumë vjetë. Shumë vjetë është kjo dy problem. Biles dhe komunë dhe bashkit me fjallë duhet t'japin nëjë diçka, nëjë sheqerë si kanë këto zero. Njerëzit tu flenë mbi flori dhe s'kanë bukë t'hanë. Me janë të gjithë karbonizuar në ambjendi. Dhe kur vjen puna me fjallë, fukarin të më një këtë. Mirë gazin, që e hanë e hanë, po s'kanë asë me fjallë, asë kushte që pak në ato 5 ditë që jetojnë, latë jetojnë. Ja këshu, punë ambjendit. Ambjendi e shumë i poshtër, shumë i keqë. Kalama di nga Tirana këtu. Tu lutesh një avë resht me zikit vinë 24 ore. Dhe ikë me vrapë, në sytë kemë, zvinë, në punë ambjendit.